Bashkia e Pogradecit dhe ajo e Devollit janë drejtuar me një letër Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ku njoftojnë revokimin e vendimit për caktimin e qendrave të votimit. Qendrat e votimit do të ruhen nga punonjës të bashkive dhe në tonë nuk do të lejohet futja e materialeve zgjedhore. Pra, më konkretisht, nga ana e këtyre bashkive nuk do të lejohet hapja e asnjë shkolle, kopshti apo qerdheje që janë në pronësitë të tyre. Sipas shkresës që ato i kanë drejtuar KQZ-s, vendimi bashkive thuhet se vjen në zbatim të dekretit të presidentit Ilir Meta, që ka shfuqizuar datën 30 qershor si datë për mbajtjen e zgjedhjeve vendore. Të dyja bashkitë shprehen të vendosura për të marrë në administrim edhe KZZ dhe VNV-t. Ndërkohë, që sipas komunikimit që sot shtat ka pasur me përfaqësues të KZZ-s 67, që është ajo e Pogradecit, u konfirmua se janë gjetur tashmë ambientet e reja që do të shërbejnë si qendra votimi dhe lista me objektet janë dërguar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për t'u konfirmuar për një funksion të tillë. Ne nuk duam të krijojmë konflikte dhe përplasje me pushtetin lokal, thon përfaqësues të KZZ-s, pavarësisht se bashkia bashkë me punonjësit e saj në këtë rast janë duke penguar procesin zgjedhor, i cili parashikohet si vepër penale në Kodin Penal.